Mjekët specialist, infermieret, laborantët, mjekët e përgjithshëm dhe punëtorët shëndetësor, nga janari do të kem paga më të larta. Mirë po jo edhe jashtë quajturi personeli tekniko-administrativ, për ta nuk do të ketë rritje rroge. Ministri i shëndetësisë Venko Filipçe tha se tani, për ta nuk planifikohet të ketë paga më të larta. Jo, ata bëjnë pjesë në personelin teknik, unë do të takohem me ta. Ua kam shpjeguar që kur patëm takim me sindikatën se në çdo plan të ardhshëm për rritje pagash, të paret që do të marrin rritje janë ata që nuk kanë pasur ngritje të pagës. Kemi bërë një përparim të mirë sa u takon punëtorve shëndetësor. Nuk do me thanë se të tjerët janë lënë anësh. Për çdo rritje të mundshme do të bisedojmë së bashku. Sindikata e pavarur e personelit teknik në shëndetësi ka kërkuar rritje e pagash për personelin teknik, ku përfshihen pastrueset, rojtarët dhe shoferët e ndihmës së shpejtë. Në të kundërtën të njëjtit paralajmëruan protestë në tërë territorin e vendit me datë 28 të këtij muaji. Pagat e personelit administrativ teknik janë nën paga minimale 12.000 denar deri në 20.000 denar. Personeli administrativ teknik është i manipuluar, i harruar dhe është lënë të funksionoj dhe mbijetoj me të ardhura minimale mujore, me të cilët nuk mund të mbulohen nevojët themelore për një jetë dinjitoze. Personeli mjekësor nuk mund të funksionoj pa ne. Automjetin e ndihmës së shpejtë nuk mund të avozisin mjekët dhe infermierët dhe t'i japin ndihmë pacientit. Të gjithë ne jemi ekip. Pjesa më e madhe e buxhetit në shëndetësi për vitin 2020 do të shkojë për paga. Mbi 30 milion euro do të investohen në pagat e të gjithë të punësuarve në sektorin e shëndetësisë dhe për kujdestari, informoi udhëheqësi i këtij dikasteri. Sipas tij, kjo po bëhet që të stimulohen mjekët dhe të rinjtë që të rinjtë dhe të punojnë në vendin tonë.